Ju nuk keni nevojë të vishni geta dhe një maskë për të bërë një hero i vërtet shpëtimtar. Ndonjëherë ju thjesht duhet të jeni të guximshëm dhe me fat. Sot do të shikojmë disa nga superherojnë më të mahnitshëm të jetës reale që u kapën në kamera duke shpëtuar të tjerët. Gjyshi heroik lufton hajdutët. Ky shembull nga Irlanda tregon se nuk duhet të jesh i ri për të qenë një superhero. Disa klientë vrapojnë rreth një dyqani bastesh kur tre burra të maskuar të armatosur me çekiç dhe një pushkë gjahu futen brenda. Të gjithë përveç stërgjyshit 83 vjeçar Dennis O'Connor, i cili u tregon sulmuesve kush është shefi. Plaku as nuk dridhet kur arma i është afruar në fytyrë, pasi ajo ose është krejtësisht i patrembur, ose duhet ta ketë njohur atë si të rreme. Ndërsa ai duhet të vrapojnë mbi banakun e nëpunësit, O'Connor fillon të rrah keqbërësit. Veprimet e Dennis frymzuan qartë menaxherin, i cili më pas fillon të luftoj. Duke kuptuar se nuk mund t'ja dalin ban, grabici tiki nga skena të ndjekur nga heroi, i cili tani është duke mbajtur një stol. Madja i përballet me të fundit, teksa përpiqet të ikë. Zjarfiksja. Nëse ndonjëherë jeni aq pa fat sa të bini nga një ndërtesë, shpresoni të keni një hero të vërtet në tokë gati për t'ju shpëtuar. Ky prindit me ruar po ikte nga zjarri i shtëpisë me anë të një shkallë shpëtimi, ndërsa mbante një foshnjë. Duke kuptuar se nuk mund të zbrisnin poshtë dhe ta mbanin fëmijën njëkohësisht, personi vendosi ta lëshonte fëmijën, duke i besuar zjarfikses për ta shpëtuar. Fatmirësisht, kjo heroin zjarfikse ishte në vendin e duhur në kohën e duhur dhe ajo ishte në gjendje të bënte një kapje dramatike. Jackie Peckrell, që bëri kapjen, thotë se gjitha ishte thjesht pjesë e punës së saj. Por kjo nuk është hera e vetme që këto lloj aktesh heroike janë kapur në kamera. Në fakt ka video të ngjashme të njerëzve që kapin fëmijë që bien, si këta dy policë në Egjipt që kapën një fëmijë që ra nga një apartament në katin e tretë, ose këtë zonjë në një qendër tregtare. Madje edhe ky grup burrash, njëri prej të cilëve theu krahun teksa kapte fëmijën. Ndonjëherë heroizmi kërkon sakrificë. Për fat të mirë, të gjithë këta fëmijë mbijetuan për të treguar historinë. Polici ndalon një burrë me thikë. Thuhet shpesh se policët janë superherojnë të jetës reale, teksa vën trupat e tyre në vijën e mbrojtjes për publikun. Asnjëherë kjo nuk ka qenë më e vërtetë se në këtë stacion policie në Bangkok, ku një polic rrezikoi jetën e tij për të shpëtuar atë të një tjetri dhe shmangu fatkeqësinë. Oficeri Anirut Mali ishte në punë kur një burrë hyn brenda me thikë. I sapo ardhuri është një muzikant i pa fat dhe ai vjen në komisariat me qëllimin për të vrarë veten publikisht. Heroikisht oficeri afrohet dhe duke përdorur gjuhën e trupit jo konfrontuese, arrin ta bindë burrin që jo vetëm t'i dorëzoi thikën, por edhe ta përqafoi për ta bërë të ditur se gjithçka do të shkojë mirë. Në vend që të ngrinte akuza, ai e dërgoi muzikantin për vlerësim në një spital. Lojtari i futbollit. Futbolli është një sport pa kontakt, por ndonjëherë lojtarët përplasen me shpejtësi të plotë në aksidente dhe është po aq e rrezikshme sa tingëllon. Kjo do të thotë gjithashtu se kur diçka nuk shkon, duhet mendoni shpejt dhe të veproni edhe më shpejt. Futbollisti Francis Cohn është pikërisht heroi që dëshironi të jetë në krahun tuaj. Cohn i parë këtu në Vjollc është duke ndjekur topin gjatë një ndeshjeje të ligës në Republikën Çeke. Portieri kundërshtar nxiton të kap topin, por përplaset me kokë në shokun e tij të skuadrës dhe rrëzohet. Cohn vëren se po bie në shok. Ai shpejt ulet në gjujnë dhe fut dorën në gojën e burrit për ta penguar atë të gëlltisë gjuhën, duke shpëtuar kështu jetën. Dhe fakti më befasues për këtë heroizëm, kjo është hera e katërt që shpëton dikë duke bërë diçka të ngjashme. Ai tha për media çeke se të njëjtën gjë e ka bërë dy herë në Afrikë dhe një herë në Tajland para kësaj. Ai është një shpëtimtar serial jetësh. Shpëtimtari i Luizianës. Përmbytjet e Luizianës në 2016 u përshkrua nga guvernatori i shtetit si të paprecedenta. Ato morën 13 jetë dhe mund kishin marrë dy të tjera nëse ky hero nuk do të kishte vepruar kaq shpejt. Kjo video amatore e xhiruar nga një varg shpëtimi në Baton Rouge tregon gjithçka. Duke ju afruar makinës së konvertueshme që pofundoset, burrat në varg kuptojnë se ka një grua të bllokuar në makinë. Pasi tentoi të thyente dritaren, një burrë kupton se kërkohet një veprim më drastik, kështu që ai hidhet në makinë dhe fillon të heqë çatinë e butë të sipërme. Makina zhduket poshtë ujit dhe për disa momente mbres lëndse. Ai e kërkon dhe më në fund e tërheq zvarr, por ajo nuk ka mbaruar ende. E vetmja gjë në mendjen e saj është qeni i bllokuar në makinë. Me një frymë më shumë, ky hero i or zhytet poshtë dhe kthehet me topin e bardh prej gëzofi. Zonja më vonë e quajti shpëtimtarin e saj David Fang, një ëngjël dhe shpëtimtarin e saj. Por duket se nuk ishte e vetmja që ai shpëtoi.
Ai po punonte nga lindja e diellit e deri në orët e vona të natës, duke ndihmuar njerëzit dhe e pa videon e tij vetëm 2 ditë më vonë. Ai është një hero vërtet me siguri. Një nxënës shpëton një tjetër. Të qenë një superhero do të thotë ndihmosh ata që nuk mund të mbrojnë veten, dhe kjo është tamam çfarë bëri ky student. Videoja është sa tronditse aq edhe heroike. Videoja vjen nga shkolla e mesme e Huntington Beach, ku një djali verbër po goditet dhe abuzohet nga një dhunues i pacip. Ndërsa dhunuesi bëhet gati për goditjen e tij të tretë në video, një djalë tjetër i quajtur Cody Pines ndihmon për të mbrojtur mikun e tij të verbër, Austin Hagley, duke hedhur në tokë sulmuesin dhe duke nënshtruar atë. Cody dhe Austin më pas shkuan te Dr. Phil për të folur për incidentin, ku Austin tha se ndjehej sikur Cody i shpëtoi jetën. Burri shpëton udhëtarin. Ata që udhëtojnë me transportin publik e dinë se sa stresues mund të jetë një stacion treni i ngarkuar. Por ndonjëherë ky stres bëhet kërcënues për jetën. Ky njeri po qëndronte përballë udhëtarëve në një platform tjetër, kur rrëzua në shinat e metros së Madridit. Pasagjerët e tmerruar shikojnë teksa një tren po afrohet, duke u friksuar nga më e keqja. Pothuajse bëhet shembulli i përsosur i efektit të kalimtarit, i cili shpjegon se sa më i madh numri i kalimtarëve të pranishëm, aq më pak ka gjasa që dikush të ofrojë ndihmë. Për fat të mirë, një person i guximshëm çlirohet nga ky efekt dhe me guxim hidhet poshtë në shina, duke rrezikuar heroikisht jetën e tij. Ai e tërheq zvarr njeriu në rënd ndërsa treni kalon mbi vendin ku ai sapo ndodhej pak çaste më parë. Ky është një tren që ai do të jetë i lumtur që e humbi. Shoferi ndalon një keqbërës. Ku largoheni nga ligji, ju rrezikoni veten dhe të tjerët përreth jush. Prandaj kjo video e radhës mund të kishte një përfundim shumë të ndryshëm, po të mos ishte për kalimtarin heroik. Fajtori ishte një 14 vjeçar, i cili kishte vjedhur makinën e gjyshit. Djali po ishte frikshëm rreth një parku të zënë, ku fëmijët dhe prindrit po iknin me vrap nga automjeti me shpejtësi, i cili po ndiqej nga policia. Më në fund, një shofer kamioni i quajtur Bryson Rally vë makinën dhe jetën e tij në rrezik dhe ndalon hajdutin në gjurmët e tij, duke u përplasur kokë më kokë me Dodge Ramin e tij, duke i dhënë fund çmendurisë. Dodge Rally duket se vuajti më shumë se vetëm disa gërvishje të vogla, por pronarët e West Valley Car Star ishin aq të impresionuar nga vetmohimi i tij sa ata punuan me kompani të tjera vendase për të riparuar dhe përmirësuar kamionin e tij falas. Ata e dinin se sigurimi i rally nuk do të mbulonte dëmet prej $7,000. Kështu ata ndërhyjnë dhe madje përfshin përmirësime në shumën e rreth $8,000, duke çuar koston totale të punës në rreth $15,000.